Kjo ishte, lutem, është puna asaj që thot Zoti t'jep një shenjë paralajmëruese. Kush e kupton e kupton. Shenja paralajmëruese 14 majit ishte shenjë shumë e fortë për çdo që duhet kthjellohet, të rrsytohet. Po them nga muaji i parë, që kanë përgjegjësi dhe të gjithë drejtuesit e Partisë Demokratike dhe të opozitës. Nëse këto nuk arrin, pastaj s'kam ç'të them. Duket Zoti Sula sikur shpresat e demokratëve më shumë se sa tek një bashkim apo tek një fuqi e përbashkët që mund të ketë vetë Partia Demokratike, qoftë me grupimin e Zotit Berisha apo me Partinë Demokratike Zyrtare, shpresat e vetme qëndrojnë tek një rrëzim nga froni, le të themi në thonjza, të Zotit Rama. Vetëm ajo mund të shihet si një dritë më e afërt, kaq e pamundur duket në fakt mes shumë njerëzve që komunikojnë. Tani, jemi të qartë. Me ka gjunahe, sa ka kjo qeveri, kjo parti, ka gjunahe që ka kjo mëzharans, ka më fali për gjuhon, e ka qelë për punën, edhe prap, prap e votojnë. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që njerëzit nuk pa e dajnë dhe një fare më dhe i duken që të gjithë njësoj, edhe kjo për përdoret, edhe thashtë dhe në fillim që thonë, e keqe, e keqe, e keqe, e keqe. Mi disë dyre dy të keqeve, o mësume këtë keqe edhe vazhdojmë drurin e këti që kemi në kuris. Basë në keqen më të vogën? Se... Ja, më keqen më vogën nuk është. Nuk është më keqen më madhë është kjo, që i veri sot, edhe kjo regjim, pa të sudim. Por problemi është që mësume me këte, edhe humin shpresë njerëzit edhe zhjera rrugën më të shkurë të indiferentizmin. Pra, në pytje është kjo, pse ne opozita, pse ne nuk ngrejmë frymën dhe nuk ngrejmë atë revoltën që ta shfrytëzojmë atë revoltën që kanë marrë, sepse në çdo tavolinë, në çdo takim kudo flitet. Pikërisht pra në çdo tavolinë, në çdo takim flitet brenda, në thotë që nuk shtyhet më me këtë qeveri. Këto gjë kur vjen puna pasaj 10 vite nga protesta e parë nga veriu deri nuk ju kanë ndjekur. Tani Marcela, me autobuza tani 10 vjet nuk kanë asnjë punë, nuk kanë asnjë të ardhur, gjithçka vjen parsi. Tani unë kuptoj që mund ta humësh Tiranën. Po nuk arrit ta kuptoj si mund të humësh Shkodrën, si mund të humët Tropoja, si mund të humët Kuksi, si mund të humët Kamza, si mund të humët Valdejës, si mund të humët Dibra, si mund të humët Kushan Lezhë. Po lodhen shumë, lodhen çka keni fituar se është më pak. Po pikërisht pra, po them që si mund të humësh këto zone bastione Partisë Demokratike, i ke humë Vlorën, Partisë së Lezhë. Po se humë pra, i ke humë Firin, se humë. Pse se humë? Se humë pra se të edini, sepse janë bashkë, dinë punojnë, pavarësisht që pati studi që bëjnë pisliqe, pavarësisht, por prapë kanë bazë elektorati. Kurse ne jemi të përçarë, kanë frymën në vetë, nëse kemi. Pra prapë po them që nëse ne do vazhdojmë, unë nuk i fryj asaj rrime që të them që, jo, po, Tiki Berisha ka marru puna, Tiki Bashkë ka marru puna, jo. Mendoj që akoma këto do të stilohen, sakrifikojnë dhe të thresin menjes që rruga e vetme është zgjidhja e bashkimit dhe bashkimi i opozitës me gjithë me i front. Nëse opozita, si përdor fjalën siç përdori Rama atëherë, që thoshte alianca e qelbësirave, ne themi po sumlohen me kuç e me maç, ne nuk fitojmë. Këtë do të kujtoj. Po them edhe përsëri, lutem, nëse lutem, nëse Berisha, nëse Berisha, thotë që Zoti Ali Beaj dhe Zoti Nëse Berisha, lutem, nga ana tjetër lutem ta them, nga ana tjetër Zoti Ali Beaj apo Zoti Bardhi pak më pak ka thënë për Zotin Berisha, pra ka një lloj limiti nga të dyja palët. Si do ta kapërceni? Ky është gjë që kemi 2 vjet që merremi me këtë. Po them këtë pra, nëse Berisha, Basha, Meta, kush janë të tjerë gjithë, do luftojnë për të bjetuar në politikë, le të rrinë. Po du të luftojnë për të fituar demokratë, për të fituar qytetarë shqiptarë. Dhe unë kësaj po i fry, dhe po them prapë, që veç e veç, kështu si që janë, le të vazhdojnë të rrinë për të bjetuar. Qa të themon, të them që duke nejtë Berisha veç, duke nejtë Basha veç, duke nejtë Meta veç, duke nejtë Bardhi veç, Jurita veç, Tabaku, kemi fituar? Jo, ma jemi më keqë, unë këtë po them. Tani rrugën, mënyrat, të kam thonë dhe jetë tjetë, duhet një kuvent burash. Ate që them që këto bura në shpinë e tyre, në konakun e tyre, që thonë qytetarë, popi qytetar. Të dalë gjithë në sheshë. Ta menojnë e jertë, ta thresin, ku të lëqoj njëri, ku të lëqoj tjetëri, si të bashkohet, si o rruga. Kjo është gjithë mënyra. Nëse ne nuk arrim këtë, ose nuk kemi frikur asa që thonë një pjesë të rrim veç në Partinë Demokratike, se Sali Berisha ka këto të gjunafe dhe nuk bashkohet me te, është gabim. Nëse themi që nuk bashkohet, sepse nuk du të rikthehet Lizim Basha, prapë është gabim. Ne du të gjejmë mënyrën, funksionimi që kjo rruga e vetme, kush është, analizojmë gjithë faktorët. Me këtë gjeni që i përvuam, 1, 2, 3, 4, 5, jo. Atëherë du të gjithë një rrugë e re, edhe rrugë e re është ofertë e re, po them ekipe e ri, fëtyre e treja. Se që të themë më shumë se kaqë.
Okay. Mirë, javën e ardhshme të hënën ose të martën, me sa kam dieni, do të jetë një mbledhje e grupit parlamentar, Partisë Demokratike, thirrur nga kryetari i ri, tashmë i zgjedhur zoti Gazmend Bardhi. Çfarë pritet ndodh? Keni ndonjë informacion? Tani, jo kryetari i ri, grupit parlamentar, por sekretari përgjithshëm me detyrën e cilësinë të sekretarit përgjithshëm, është thirrur edhe mbledhje e grupit parlamentar, por edhe kryesisë së Partisë Demokratike ditën e martë. Unë po them që ditën e martë do i bëj një apel shumë miqësor, të gjithë antarëve të grupit parlamentar, deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe antarët e kryesisë të ngrihen në lartësinë e duhur dhe jo të interesave individuale, jo të agjendës individuale, se cili deputet, kush mund të jetë deputet në 2025-ën, unë nuk kam për vete agjend individuale, do t'i them gjërat me përgjegjësi më të lartë, siç e kam thënë gjithmonë, të drejtë për drejtë dhe të kërkoj aty që nuk mund t'i them dot tani, do t'i them në mbledhjen e grupit parlamentar, që rruga kush rruga mia, kush se si zgjidhet kriza dhe si dilet nga kjo situatë opozita dhe Partia Demokratike. Të njëjtë gjë do të kërkoj nga çdo koleg i grupit parlamentar, të njëjtë gjë do ta kërkoj edhe nga antarët e kryesisë së grupit parlamentar të Partisë Demokratike, sepse edhe sjellja e cila ishte për kandidaturat të 14 majit, të cilët tjetër për zgjedhjet e 14 majit, tjetër qasje pati grupi parlamentar, tjetër qasje pati kryesia dhe ja rezultati i cili ishte. Dhe i patën paralajmëruar që jeni zero mundësi për të fituar një kandidat. Zero. Edhe nëse ishte përqendruar të gjithë sepse edhe po të shikosh tash debatet që bën me ditë dy palëve, jo përkë ke marr kaq mirë vota ti, përkë ma... po ju them, po ju garantoj që ato vota janë vota të sigles, janë vota nuk kemi punuar. Edhe ta ketë qartë asnjëri për Partinë Demokratike, zyrtarë shumë pak, dhe, por edhe njerëzit na besuan, do të thotë që ka njerëz të cilët mendojnë ndryshe. Pra që do të thotë edhe pala tjetër e Komisionit të Rrethëmbëlimit do të kuptojë që nuk i kanë gjithë njerëzit. Pra nuk e kanë edhe për një votë, edhe për një grush votash do duhet për 2025-ën. Pra po ne po them që ja, se rasti Rogozhinës për shembull me 20 e ca vota. Po tjetër Rogozhina, Beçi tjetër. Do rihapet në për të rinumëruar. Edhe të gjë me 38 vota dhe Beçi, të gjëra. Pra ka patë shumë ose bashki tjerë të cilët të humbur. Edhe jetë i sigurt që edhe bashkitë të tjera, të cilët e kishin në qarkun e Elbasanit, po të kishe pasur një bashkëpunim të madh që i punuan. Ne kemi Peqinin, unë kisha Peqinin që ka punuar vetë tash. Një pjesë e Partisë Demokratike, faktorët të Partisë Demokratike punoi kundra. Punoi kundra kandidatit, të Bashkimit Përfitor në një kohë që u vetë isha në krah të kandidatit, fuqishëm dhe punuan bashkë. Po të kishin qenë edhe ato, të cilët kanë pas privilegje, ka qenë funksionar shtetit, Partisë Demokratike përpara vitit 2013, do të kishim patur mundësi që të fitonin, po ja për që nuk erdhën. Pra çarja, për çarja sonde të cilët humbin. Pra është e qartë kjo punë, nuk të po them prap. E njëjta rrugë është një rrugë e parë, një skenar i ditur, e njëjta gjë do të ndodhë 2025. Është budallallëk thotë Einsteini që të kesh të njëjtat veprime dhe të presësh rezultate të ndryshme në fund, kështu që. Jo budallallëk, po çmenduri. Çmenduri. Nuk të nuk arrit të kuptoj. Sinqerisht. Pra mendoj që dita e hënë, dita e martë, do të kuptojmë shumë gjëra edhe nga përgjegjësia të cilët kanë çdo deputet. Unë kam folur edhe në për tavolina me njerëz, me deputet dhe i kam thënë që gjithë do të kuptojmë një gjë. Nëse ne do të mendojmë për veten tonë, për 2025-ën është gabimi më trashëgimi të cilët do të bëjmë. Edhe po ju them që për mua servilizmi, shtirja janë gjëra të cilat nuk do të ketë një politikan deri te pikë, unë i kuptoj, edhe mirë kuptoj disa. Por tani të kesh ardhur deputet, kesh bërë një karrierë politike, edhe të fshihesh tash që të kesh prap të kapi mandat tjetër, të kap rrogën, po kjo është e tmerrshme. Ju e patë edhe qendrimin e fondit. Tani të rrogat qëndrojnë pak, se nuk janë njësoj gjërat. Nuk është më me 1 milion e 100 mijë siç e thonit ju nuk për tavolina. Tani rroga është